Shoqata e investitorëve të huaj ishte e fundit e cila nxori raportin për sa I përket klimës së biznesit. Në këndvështrimin tuaj dhe në atë që ju kanë referuar kompanitë, si paraqitemi? Në fakt, për ne ka qenë surprizë, pasi ka qenë hera e parë e cila pas disa viteve radh ku ne kemi bërë survey apo anketa të tilla që ka patur një përmirësim nga të gjitha pothuajse të gjithë elementët. Dhe jo vetëm në pjesën e elementëve kryesorë të klimës së biznesit në vend, por edhe në pjesën e aspektit global, efektet që janë, do të thënë aty kemi analizuar të gjithë elementet që ndikojnë në klimën apo në vendimet e biznesit këtu tek ne. Disa nga pikat në të cilat ne vërtet morëm një feedback pozitiv, pavarësisht edhe pikave të tjera të cilat akoma kanë nevojë për të përmirësuar, ka qenë komunikimi që ne kemi pasur me administratën, ka qenë pjesa e administratës statimore, me gjithë problemet që mund të ketë her pas here, kemi marrë feedback pozitiv për sa I përket të komunikimit, për sa I përket rimbursimit të VSH-s, për sa I përket mënyrës se si autoritetet doganore tatimore reagojnë apo se si I përgjigjen biznesit. Këto kanë qenë disa nga gjërat e mira që ne kemi parë në këtë anketë. Ndërkohë do thoja që edhe elementet të tjerë kanë pasur një rritje të vogël. Korrupsioni në fakt në këtë anketë tonë vjen me 5 pikë mos gaboj rritje nga e kaluara, prapë jemi në nivelin e mesëm, por kjo tregon të thoja një përqasje edhe një perceptim pozitiv, jo vetëm për momentin kur ne jemi, por edhe duke parë mënyrën se si ata e presin vitin që vjen. Ka një lëvizje pozitive, me thënë të drejtën. Më ndoshta janë përshtatur, le të themi, në këtë klimën shqiptare? Kjo nuk do të thotë që ata nuk kanë, sepse ne kemi marrë edhe pjesën tjetër të vërejtive të cilat nuk I kemi bërë publike, nuk donin të ndanim me media. Pra, keni ndarë vetëm gjërat e mira? Kemi ndarë, sepse kudo ku ka një përmirësim, ka edhe një por. Dhe nëse ne do futemi pastaj në të gjitha, le të themi, institucionet në vend, pa tjetër që ka problematika. Pra, ta marim me rezerva të përmirësimin e klimës? Po, besoj se po, le ta marim me shpresë, do thoja unë. Se po të fillojmë dhe të ndalemi, të kadastra, unë nuk besoj se në një nga investitorët tanë do të thonë të fjalë pozitive për momentin. Ka akoma shumë punë për të bërë, biles është një nga, kur ne flasim e investitorët të cilët nuk janë akoma në Shqipëri, por po mendojnë për ta parë Shqiprin si një nga vendet për të ardhur. Dhe pjesa e titujve të pronësisë, problemet me tokën, ngelen një nga problemet kryesore së bashku me ligjin e të drejtës. Pavarësisht deklaratave të qeverisë që do jetë diçka e digjitalizuar, janë hequr kontakte drejt për drejt me punonjësit, pra edhe sistemi kësaj radhe nuk ka funksionuar ose më saktë nuk po jep atë rezultat të pritshëm? Mendoj se ky është një proces, ne nuk mund të, domethënë, për të paktën kjo është duhet jetë nga në administratës, është një proces dhe duhet pranohet nga ata pjesa një nevoja për ko për të implementuar si që duhet. Pa tjetër që për të pjesës më të madhe të thetë shërbimeve digitale, her pasere ne kemi pasur probleme me e-Albanian, apo me dhe themi shërbimet të tjera të cilat her pasere kam pasur të me thëmë blokime apo mos funksionim, të cilat janë reguluar, por mendoj që është akoma për të bërë punë. Në këtë drejtim.